Kujen i shoshën, a këtë me vitin e rovës. Unë i mrarën të dësat, të dhe mjë atërgu një rovër, edhe kjo është qenjel e ri. Jem dy vetët e mojtë të qenjel. Rjen loqë edhe në lëmërën të bishë. Të që i të bera mini. S'kem fërë të subscribe, kjo është qenjel e ri. Qenjel e janë që kon maj porë kon Loli Gaming TV. Tanë që është Loli Gaming që ka që pra mas me u përshën ku na tash unë e dhaj e që jësim në gjosh saati ka dy video njët që taj, njët që sune aj një vlog, unë një vlog gaming, gjosh ka kanter gjosh ka të zëgu të maru sene, o, gjithë ka njëtë të keni me posë. Emi këti qanilë dhe është peja vaks, kështë që pësarën më bo like, share, comment, subscribe, edhe me sërën mi ka dhe shumë dhe për këtë qanilë, ha? Like, share, comment, subscribe, edhe shirën e video dhe shumë. Tëm tëm!